Pasi që falënderojmë Allahun subhanahu wa taala, gjithashtu shpreh falënderime edhe për të gjitha ata cilët janë bërë sebeb, sidomos fëmijët që janë bërë sebeb neve të mësojmë. Allah i shpërblet gjithve. Në vazhdim të videos, prindit janë lajmëruar dhe informuar rreth qëllimit të formimit të kësaj shkolle, pra shkollës së fundjavës. Si shkak kryesor ka qenë mungesa e mirëfillt e edukatës në përshkolla dhe mësimbesimi i mirëfit që mungon në përshkollat tona, qofshin ato private apo publike. Pastaj janë informuar prindit se si zhvillohet një ditë gjatë kësaj shkollës dhe se në të ka 5 klasa, klasa e parës prej moshës 6 deri 7 vjet, klasa e dytë 8 deri 9, klasa e tretë 10-11, klasa e katërt 12-13 dhe klasa e pesë mbi 13 vjeç, ku edhe ka mësuar përveç mësimit të fesë islame, kanë mësuar edhe për historinë e pejgamberëve, çështje që kanë bënë me moralin, pra bazat e moralit e kështu me radhë. Më vonë janë informuar për problemet që hasin gjatë kësaj shkolle, pra disa lëshime nga ana e fëmijëve, ashtu edhe nga ana e prindërve. Gjithashtu janë informuar edhe për orarin, si është zhvilluar orari, disa aktivitete që janë zhvilluar gjatë kësaj shkolle. Gjithashtu është përmendur edhe një prej projekteve apo programeve kyçe që e ka rrit stabilitetin e kësaj shkolle, seriozitetin si nga ana e fëmijëve ashtu edhe nga ana e prindërve. Dhe ky program është programi i yjeve ku fëmia në bazë të disiplinës që ka dhe mësimit që e bën, ai merr yje dhe këto yjet pastaj shndrohen në koeficientin e denarit dhe pastaj blen dhurata të cilat i shifni janë para hoxhës aty. Dhe më vonë është shpjeguar edhe se si funksionon ky program dhe për çka marrin yje nxënësit dhe në fund do ta shifni se si pra do të shpëndahen këto dhurata nxënës dhe në bazë të meritave që i kanë ato. عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلم السماء عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلم السماء هلا مرحبا يا كرام الوجوه لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل هلا مرحبا يا كرام الوجوه لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلم السماء عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت Mirë po ato fëmijë të cilët nuk janë përmendur emra deri tani, mund vinë ta marrin tani dhuratën, një dhuratë modeste. Hajde. Lakum tazdahi ahrufi wal jumal biqa'ati zahrin wa farhati umrin wa sa'din atal wa sa'din atal. Hala marhaba ya kiram al wujuh. Lakum tazdahi ahrufi wal jumal بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل Pra pas përfundimit të shpërndarjes së dhuratave, fëmijët edhe prindit
patën mundësin që të hanë nga një koktel modest i përgatitur nga anë e shoqatës, dhe me të përfundon edhe ky program. Për si vjetë, shpresoj që me lejen Allah të takohemi në programin e radhës. Wassalamu alaikum.